Jemi rikthyer në Breaking, Kosova dhe zhvillimet, atje do të jenë në fokus të bisedës që kam kënaqësinë të zhvilloj në këto momente me profesorin e njohur Nezir Krake. Përshëndetje profesor, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje juve, kënaqësi. Ka sjell reagime të shumë të aktit terroristi 5 ditëve më parë në Kosovë. Ju si e keni parë? Si një ngjarje të paralajmëruar, duke qënë se qeveria Kurti ka lëshuar her pasere alarme për sulme të mundshme serbe? Po, edhe unë kam ka ku që them edhe në prononcime edhe për media në juj se Serbia pret nuk do ta humbë asnjë rast, asnjë mundësi për ta destabilizuar Kosovën apo për të organizuar inkursione të reja paramilitar apo terroriste me qëllimin që minimalisht ta sabotoj Kosovën dhe ta sabotoj veprimin e qeverisë Kosovës për rivendosjen e rregullit dhe rendit në atë pjesë dhe me qëllimin më pastaj aneksimin e asaj pjesë apo ndryshimin brutal gjendjes atje dhe krijimin e një realiteti të ri që do ishte ideja Serbisë, qëllimi Serbisë pas mirë që veri Kosovës të ta ketë ti përngjaj paka shumë zonave të pushtuara nga Rusia në Ukrajinë, sikur zonave në Donbas. Jo, Krimea që është aneksuar komplet. Kemi por, një shkëputje, nuk ju dëgjoj mirë, profesor, po, tani po. Tani të Ukrajinës, po. Por me prezencë ruse dhe për cilat duhet të diskutohet me vite e vite. Mund të themi që po shfrytëzohet kjo periudha? Unë jam alarmist, po që jam alarmist. Patëm një probleme audio në edhe krijoj një moment konfuzioni. Po, ju dëgjoj, profesor. Nuk e di nëse e kam zotin Kraki në linjë, po diskutojmë pikërisht për ngjarjen e rëndë të 5 ditëve më parë në Kosovë, ndërkohë që janë gjendur... Pash duhet jetë më mirë audio. Tani jemi oke. Po, për të vijuar? Po, po thëja se unë shikoni, qëllimet e Serbisë janë qarta, njerëzit analistët, mediat, Shqipëria për në Kosovë, apo politikanët të cilët nuk bijen d'akord për të thënë se Serbia përfaqëson rrezikun më të madh për Kosovën dhe për fakturën shqiptarë në Ballkan, e kanë gabim, sepse dhe kjo duhet të thuhet diplomatëve, çdo takim duhet të thuhet aleatëve, duhet përsëritet. Çështja tjetër, e cila konsiston atë se Serbia është evropianizu tashmë dhe Serbia duhet konsiderohet si partnere besueshme, është gabim. Në thotë Shqipëria viteve të fundit e kanë ndjek këtë qasin e dy që ka qenë totalisht gabim, sepse në çdo rast Shqipëria është pozicionu, e ka avancu idejnë se Serbia është e frekuentueshme tashmë, se Vučić është partner, se Kosova është fajtorë që nuk i pranën. Nuk e pranën të mija që do isil të bashkëpunimi me Serbinë, Notën, Balkan e gjëra tjera. Unë jam faktual, konkret, real politika është kështë si që është, dhe nëse jemi real dhe i shumë gjëra të shumë si që janë, Serbia ka pretendim territoriale, historik mbi Kosovën dhe e për gjithë moment që të arrim marë Kosovën, ndër e pa realizushme kjo, por të pak të dëmtoj Kosovën dhe t'i marveshka, apo të arrik këthej Kosovën një cikl, po, të arrik këthej Kosovën një cikl të pa definuar, dhe të me një status të diskutuar, të diskutuashëm. Profesor, baj mën në një biset të disa kove më parë, keni deklaruar se tashmë veriu i është premtuar Serbisë. Po. Atër... Qëfar për rezulton, pas ka që muash? Vereu, shikoni, Vereu ka qenë i Serbisë deri tash vonë pra dy vite e gjysëm. Dhe thotë, Vereu ka qenë në kontrol serb 100%. Aty absolutisht, as hija e një prezencë shtetërore të Kosovës nuk ka ekzistu. Dhe tash, kemi pa mujëve të fundit, këtë vitin e fundit, sidomos, sa
sa e thellë kishte qenë, sa thellë kishte shku Serbia në atë pjesë. Asunë se kam besu që Serbia aty kishte edhe popsen, kishte edhe bankat, kishte edhe derivatit, kishte edhe gjithçka ishte serbe aty. Dhe ai realitet është ishte pranu edhe nga udhëheqësit e atëhershëm Kosovës, edhe nga diplomatët evropian, dhe ishte konstatu. Dhe këta vendosin atëherë që ta legjiferojnë, ta gjejnë një modus operandi, një mënyrë, si ta zyrtarizojnë, si ta bëjnë, si ta aktojnë, dhe thëtë juridikisht si ta legjiferojnë, a posteriori, që ti përshtatën gjendje si krijuar, jo ta ndryshojnë gjendjen, por ti përshtatën gjendje si krijuar me kohë, nga lëshimet e një pasjeshme dhe dështime dhe qeverive të Kosovës. Dhe pranimi asaj gjendje, përshtatja ndaj asaj gjendje, ishte, duhet kalante për mes një organizimi politik të serbë, sidomos në atë pjesë, dhe pranimi të një asociacioni monoetnik serbë, spastruës etnikisht për komunitetet tjera, dhe kështu ishin premtu gjerat, kështu ishin vendos, ishin pranu 2013, 2015 nga ishu dhecit e Kosovit, cilët halë kishin shpëtimin e vetës tyre nga gjykatat dhe nga dosjet që i disnin. Pastaj, me këtu pajtuan edhe evropianët, dhe kur bisedimet, kur Albin Kurti erdhin pushtet, i gjeti këtë kuadër bisedu, dhe të bisedohej, si ti jepej diçka Serbis, aty kishtë në betë ma beti, qka duhet të japim Serbis? Dhe ende sot, në Prishtin, e keni përshamë LDK-n, përfajsuesit kryesor të LDK-s, që e përsërisin edhe sot, edhe para dy javë, edhe para dy muajve, se Serbis duhet dhënë diçka, sepse vereun i kemi la durni, do thot, ende në Kosovë, njerëzit anti-Kosovë, nuk janë bindë se Severiu duhet t'i kthehet Kosovës. Do thotë, zia, cikli zizve që ishte mbyllë për ta, Severiu kishte humbë, ishte dhënë Serbisë, de facto, dhe duhet gjetë një formë, një formulë administrativo-politike si të menagjoj a Severiu serbë. Atë veri serbe kërkoj Vučić para 3-4 javësh, kur tha se ne duam që të rikthehet gjendja si që ka qenë para 2 viteve. Sepse ai veri i konvenonte tashmë edhe evropianëve dhe ish liderëve politik që për mua janë thjesht kanë qenë shumica prej tyre bandit politik në Kosovë. Dhe në këtë aspekt unë kam thënë se ai veri ishte premtu serbi, sepse i gjithë konfiguracioni, ekuacioni i dialogut ishte organizu rreth asaj, do thotë premisa fillestare. Origjina dialogut ishte ai veri. Pretenduëshëm i pari kthyeshëm.